Do të duhet të përballen me veten dhe të sqarojnë mendimet e tyre. Nëse jeni të lodhur, pushoni, sepse së shpejti do të shihni gjëra shumë të mira për juve. Peshorja. Hëna hap rrugën për ju dhe lehtëson dialogun me të dashurit tuaj, por nuk duhet të insistoni gjithmonë në gjërat e gabuara. Nëse jeni vetëm, yjet shpallin një mbledhje fatale e cila do të lëkund zakonet dhe planet tuaja. Ju mund të përdorni profesionalizmin tuaj për të bërë një kapërcim cilësor ose për të bërë disa ndryshime në jetën tuaj.